Më në fund një lajmë i mirë. Zoti Gashi, çfarë mund të na thoni për këtë vendim? Besoj që është një lajmë jashtëzakonisht i mirë për gjithë studentët, të diplomuarit, komunitetin akademik në Kosovë, sistemin e arsimit dhe shtetin e Kosovës në përgjithësi. Nga Bruxelles, si vjet sot, na vjen një lajmë ekskluziv nga drejtoresha e përgjithshme e Inkas Ana Gover, e cila konfirmon se Agjencia Kosovës për Akreditim është pranua në statusin e saj si affiliate member, që është hapi para fundit për antarësimin e plot të Kosovës në Inka. Përfitimet nga ky antarësim janë të jashtëzakonshme për faktin se të gjitha diplomat e studentëve tonë dhe të diplomuarit edhe tonat do të kenë një peshë tjetër në vendet e Bashkimit Evropian dhe më gjerë. Besoj që është një sinjal shumë i mirë edhe për shtetin e Kosovës për arsye se me vetë faktin që letra që na vije sot në emër të Republikës Kosovës është një sinjal jashtëzakonisht pozitiv, kështu që ju uroj të gjithë studentët, besoj që është një lajm i mirë këtë fillim viti akademik, edhe për komunitetin akademik, mirë po edhe për institucionet e Kosovës dhe donatorët të cilët e kanë përkrahur këtë proces. Më shumë se i mirë. Profesor Ersi, e pritet? Me shumë gëzim, është një amnestim, nëse mundem e thonë, mas një kohë relativisht shkurt me gjithë që agencioni ka arrit, së bashku me të gjitha institucione për krase, me gjithë rrugën e këthimit si antare plot e Enkës, dhe kjo është një njohje e vërtet e punës agencionit, bordit dhe të gjitha atyne që ndikojnë dhe që investojnë në cilësi në arsimit e lartë. Edhe unë e shfrytëzoj rastin, Naimi ka falendëruar krejt studentët, profesorët, institucionet e arsimit të lartë, gjithsesi edhe institucionet përgjegjëse, realisht që është Ministria, Qeveria edhe Parlamenti, por gjithsesi edhe RTK-ja dhe të gjithë ata që na kanë përcjell gjatë rrugëtimit ton deri te ky lajmi shumë i rëndësishëm për neve. Ju falenderoj shumë që ishit në studio në këtë edicion qendror lajmesh, na mbetet vetëm cilësia e arsimit të lartë tani apo jo? Faleminderit shumë. Faleminderit.